Të ndërruar zonja dhe zëtrin, dëshamirë të otër pangore, të gjithë ju të pranishëm. Mirë se vidi ne ekspozitën e otër pangore të organizuar nga shoqata artistëve figurativ të Drenasit. Kjo ekspozitë të të cilën përfshin 14 artistë figurativ, ka për simbolik dhe 14 qershorin ditën e shkrimit të Drenasit. Ju sot do të keni mundësi që përmes kësaj ekspozite të eksploroni dhe shijoni lirat e artit në zhonët e skulpturës, pikturës dhe grafikës, ku artistët e Drenasit kanë shpërfaqur idetë, vizionet dhe botën e tyre shpirtërore përmes ngjyrave në pikturë, skulpturave në drumë burë apo gjipsë dhe grafikave në teknikat e ndryshme. Kjo ekspozit mbord dhe vete dyzimin e tradicionalis dhe modernes, ku artecet tonë kanë velur imaginotet dhe tyret. Po të shprejme në gjurë në ashtë, me këtë ekspozit do të zeni dyzimin e botës reale dhe i reale shprejur për mes dritijeve, tek portrejtet, pejsojët, tablot e natyres, apo edhe skalitet e gëndjeve në materiale të ngurta. Gjithashtu, ekspozita ofron mundësi shumë për të gjithë adhuruesit dhe si e tillë shpresoj edhe një dhuratë të bukur në përmjeturin e shlirimit të Drenasit. Me këtë rast, na këta parapo që fillojmë edhe me pak shpërblime, do të thonë modeste, po kërë me duhet që me i shpërblim tri drejtime të artit figurativ, si skulptur, piktura dhe grafike. Komisioni është prej Bislim Belsonit, Izetit edhe unë, do thonë, që të deklarojmë për me cina do. Ne pikturë këna me ndu me e shpërblim në ndonë visa syle. Një është me orë, është një modesti, po me gjithat orime. Atëherë, unë e falendroj orinë që më ka përzgjellë, do me thonë, mirë po unë me qenë që mirë edhe me organizim të ekspozitës, po kam dëshirë që me hikë dorë për i shmimit edhe me avë lëmë të në generatorit pak në të treje që. Dhe të tëtë në skulpturë këtë me ndurë me është për dy bedreja zire. Orë ju farinderej gjithëve dhe mund, kjo është një ekspozitë shumë për përcenë mua, përcenë se në si visori është borë shumë me këtë ekspozitë të tënë. Gjithashtu unë dëshërej këtu dhe mund të rire, të generatat të rire e kanë perspektive në më tërë. Gjë lutëm, të këtë në farëndirë shumë, shumë farëndirë. Në zemë, po dhe të generatat të rire. Grafike kemë Arbenika Kulicë. Jo, unë jam Rienda, në fakt, me shumë modesti ndasha për pranaj, kënaqësi që kam qenë pjesë ekspozitës edhe kënaqësi që po i takoj shumë vlera edhe ka shumë artista në Drenas. Kështu që po vjen mirë që ka dhënë dashës, faleminderit shumë për pjesëmarrjen.
edhe pak në fund të kjo ekspozit, pra është në vazhën e punës e paleshme, që po e bënë artistët e figurativ të Drenosit, në begatimin e jetës kulturore në komunën tonë. Nga këtë qast, ekspozita është e hapur, ju dëshiroj të kalojnë një qastë të mira dhe artim të këndshëm. Faleminderit shumë. Kam përnësi që jam mes një atyre që ju kuna në mendja dhe dora. Ne dikur është daftë shkojë, kalem qytetet tëra në qytetet, për por një ekspozit, për po veprat mira. Ashtë një kënësi e veçan për neve që jem mesin të uj, që kemë këse talentesh,
të cilët din të pasurojnë jetën tonë, dhe ne mbolemi me këto vepra që i shohim, sepse unë isha se vëllëherë para dite, dhe urojmë do më hanë që ju të keni sukses dhe kemë besim që gjithë të dhe ma shumë, keni me gjithë edhe përkrahen tonë, në shtetjen tonë që të bëjmë kushtet më të mira, që ju talentin tonë të arrimit të ta pasurojnë për mes këtë vepra të të mira. Edhe një herë gëzuar që i festen dhe suksese e punë barë që të mdanë. E kulturës dhe kjo e dhe në shqetsimin që e kemi që ne ta bëjmë një ambjent dhe të pushtë që ju si pikturë të arrimi që vëtet të rëgën rezultate. Një për i mungesa më të mëla që ka ka drenas që është se këti qyteti i mungon një shtepi e kulturës, këti qyteti i mungon një muzej, këti qyteti i mungon një bibliotek, të cilat së bashku kishin me arrit që gjitha të mendje të ndritura të artit, të shkencës dhe të kulturës në një vend të arrijnë të banë që të punojnë, që të kemë kusht dhe të kapë në ato rezultate. Shqeqani Drenasi ka jetu gjithë herë kusht e fështira, asë një herë nuk ka pasë mundësi dhe më hanë që aj këtë bazë që t'i zhvilloj aftësit e veta, por talentet e Drenasit kanë arritur që të depërtojnë një vetëm në nivel të Kosovës, por në nivel e Ballkanit. Unë duhet të thonë vetëm një të vërtetë, si shma thanë, në qofë së thatë dhe duhet me shku të dhe një mjekë, mu në kontrolu, thatë dhe të shkretë, mu në kontrolu të një mjekë Drenasit. E pyta pse dhe shkretë. Por tha, mjekë të Drenasit, tha e kanë kry, tha shkollën, tha me forësat veta. Kërkosht ta s'ka pasë mundësi të ndihmoj. Por është dashë me qenë student të e për të mirë, për me mujtë me kry fakultetit. Pra ndaj dhe janë njës ditur dhe shkojt, a se kam besim që ata njës se kanë kry shkollën me të njëfshëm. Mu më do kjo se ishte bince, por nuk është vetëm për këte, por është edhe për fushën të ujë, që për të arritur ato nivele që ju sërë këti në mos e arti e sjeni, besoj që i kene arrit vetëm me aftësi të ujë dhe kjo dëshmar në bazë të vepra që ne ishuam nesër ma shumë duhet të knasime duke pa, duhet të knasime duke ndezhua ndërri program muzikorë që ne kemi pregatit, të kemi spaku një ditë ku përkujtojmë dëshmore talë, kemi një ditë ku ne bëjmë planet për në tarë. Kërë që i falënderit, falënderit, e i rojmë dërëm shumë suksese dhe...